tensionet në shtëpinë e Big Brother Kosova kanë arritur një tjetër kulm, duke treguar edhe një herë se presioni i lojës, izolimi dhe përplasja e karaktereve po nxjerrin në pa anët më të forta, por edhe më problematike, të banorëve. Një përballje e ashpër mes Dolces dhe Albës u bë qendra e vëmendjes, duke krijuar një atmosferë të rënduar që u ndje nga të gjithë banorët. Situata agravoi kur Dolce u drejtua Albës me një gjuhë teje të ashpër dhe kërcënuese, duke i bërë të qartë se nuk toleron që emri i tij të përmendet apo të përdoret në kontekste që ai i konsideron të papranueshme. Ai theksoi se kjo duhej të ishte hera e parë dhe e fundit që një gjë e tillë ndodhte. Duke e shoqëruar reagimin e tij me tone të larta dhe nervozizëm të dukshëm, Alba, nga ana tjetër, u përpoq ta ndalte për shkallëzimin e situatës duke i kërkuar Dolces të mos bërtiste dhe të ruante qetësinë. Por kjo ndërhyrje nuk solli qetësim. Përkundrazi, reagimi i Dolces u bë edhe më sfidues, duke treguar se ai nuk ndikohej nga kërkesat për moderim dhe se ishte i vendosur ta shprehte pakënaqësinë e tij pa filtra. Kjo përplasje nxori në pa dy mënyra krejtësisht të ndryshme të përballimit të konfliktit. Nga njëra anë, Dolce, impulsiv dhe dominues, që zgjedh konfrontimin direkt dhe fjalën e fortë si mjet për të vendosur kufi. Nga ana tjetër, Alba, që megjithse e përfshirë emocionalisht në situatë, tenton të ruajë një formë kontrolli dhe të mos e çojë debatin në nivele edhe më të rënda. Banorët e tjerë u gjendën përballë një atmosfere të tensionuar, ku heshtja dhe vëzhgimi zëvendësuan ndërhyrjen. Këto momente janë shpesh vendimtare në lojë, sepse jo vetëm që ndikojnë në marrëdhëniet mes banorëve, por formsojnë edhe perceptimin e publikut jashtë shtëpisë. Çdo fjalë, çdo ton dhe çdo reagim analizohet dhe gjykohet. Ngjarje të tilla dëshmojnë se Big Brother nuk është thjesht një lojë strategjie, por edhe një test i fortë emocional. Kufit personal, durimi dhe mënyra e komunikimit bien vazhdimisht. Gjatë pushimit të primet, kur kamerat u tërhoqën për pak qaste, por tensioni mbeti po aq i fortë, Edi nuk arriti më të përmbahej. Gjithçka që kishte mbajtur brenda gjatë gjithë mbrëmjes, çdo lot i gëlltitur, çdo fjalë e pashprehur, shpërtheu një herësh. Inati, shgënjimi dhe dashuria e pashuar u përzien në një moment të vetëm, të dhimbshëm dhe të vërtet. Ai u afrua Dolces me dhëmbët e shtrënguar, me duart që i dridheshin dhe me sytë e mbushur me një përzierje zemërimi dhe lutjeje. Nuk ishte më ai Edi i qetë, i matur, që mundohej të ruante dinjitetin para të gjithëve. Ishte thjesht një burr i lënduar, që nuk po e pranonte dot humbjen. Pse ma bëre këtë gjë? I tha, me zërin që i dridhej. Nuk ishte akuzë, ishte dhimbje. Një pyetje që vinte nga thellësia e shpirtit, nga ajo pjesë e tij që ende nuk e kuptonte se si gjithçka kishte marrë fund kaq papritur. Ai vazhdoi, pa i ndalur fjalët, sikur po i dilnin nga zemra pa filtrin e mendjes, unë të kam dashur gjithmonë. Gjithmonë. Në atë moment, koha dukej sikur u ndal. Sepse nuk ishin fjalë për lojë, as për publik, as për kamera. Ishin fjalë që nuk thuhet shpesh, fjalë që dalin vetëm kur njeriu është në kufit e vet emocional. Edi e shikoi drejt në sy dhe shtoi, me një sinqeritet që dhemte, ti je më e mira që mund të shoh këtu brenda. Edhe jashtë. Ishte një rrëfim i vonuar. Një deklaratë që ndoshta duhej thënë më herët, ndoshta në një moment tjetër, por që tani vinte si një britme e fundit për diçka që po i rrëshiste nga duart. Në zërin e tij kishte pendes, kishte dashuri, kishte edhe frikën se po humbte jo vetëm Dolcen, por edhe versionin e vet që kishte besuar tek ajo. Dolce qëndronte përballë tij, mes fjalëve që nuk dinte si t'i kthente dhe një realiteti që tashmë ishte vendosur. Ajo që për Edin ishte dashuri e thellë, për të ishte bërë barë. Dhe ky ishte kontrasti më i dhimbshëm nga të gjithë. Edi nuk po kërkonte kthim. Nuk po kërkonte falje. Ai thjesht donte të kuptohej. Donte që ajo të di. Edi u hap përballë lavdrimit në një nga momentet më të ndjeshme brenda shtëpisë, duke treguar një shqetësim që prej ditësh e mbante brenda vetes. Zëri i tij ishte i qetë, por i mbushur me pasiguri dhe lodhje emocionale. Ai i tha hapur se kishte ndjerë një distancim të dukshëm nga Dolce, një ftohje që nuk mund të injoronte më. Sipas Edit, Dolce nuk qëndronte më pranë tij si më parë. Nuk rrinte me të, nuk i afrohej spontanisht dhe ato momente intimiteti që dikur vinin natyrshëm, tani mungonin. Ai vuri re se puthjet ishin rralluar, përqafimet ishin bërë të ftohta dhe shikimi i saj nuk ishte më i njëjti. Nuk kishte më atë dritë, atë ndjenjë lidhjeje që dikur i bënte të ndiheshin afër edhe në heshtje. Edi i rrëfeu lavdrimit se ajo që e dhemte më shumë nuk ishte vetëm distanca fizike, por ajo emocionale.
Ai ndjente se Dolce ishte diku tjetër me mendje dhe zemër. Shpesh herë e kapte duke humbur në mendime, duke mos qenë plotësisht e pranishme në bisedat mes tyre. Kjo gjë e bënte Edi të ndjehej i pasigurt dhe i pavlerësuar, sikur po humbiste gradualisht vendin e tij pranë saj. Në këtë rrëfim të sinqert, Edi shprehu edhe dyshimin që e mundonte më shumë. Ai mendonte se mendja e Dolces ishte te Benedico, italiani i Grande Fratello, një mendim që nuk e kishte të lehtë ta pranonte, por që i ishte ngulitur në mendje për shkak të sjelljes së saj. Ai kishte vënë re mënyrën se si ajo fliste për të, interesin që tregonte dhe krahasimet e pashprehura që, sipas tij, krijonin një mur mes tyre. Lavdrimi e dëgjoi me vëmendje, pa e ndërprerë. Ai e kuptoi se Edi nuk po fliste nga xhelozia e verbër, por nga frika e humbjes. Nga ajo ndjenje e hidhur kur e ndjen se dikush që do, po largohet ngadalë, pa zhurmë, pa përplasje, por me heshtje. Një largim që dhem më shumë se çdo debat. Edi pranoi se kjo situatë po e konsumonte emocionalisht. Ai përpiqej të sillej normalisht, të mos ushtronte presion, por brenda vetes ndjente një zbrazëti të madhe. Çdo mungesë vëmendjeje, çdo shikim i sër,